dhe unitetit. Për këtë arsye dhe qmoj zotin kryeministër, të zotin Edi Rama, për mbështetjen e pakursyer në arenën ndërkombëtare për Kosovën, edhe është e shohim edhe si arma jon e rëndësishme, litari për të cilin jemi të lidhur fort, duhet ta shfrytëzojmë çdo ditë. E përgëzoj po ashtu për zhvillimin e hofshëm që ka bërë Shqipëria i gjithë populli shqiptar këto vitet e fundit, ku edhe nëse e shohim shqiptarët si një brand të mrekullueshëm tash, që vetëm se i gëzohemi faktit kur flasim për Shqipërinë në sferat të ndryshme, posaçërisht në sferën e turizmit, si një perlë e bukur e mrekullueshme që vizitohet tash nga e gjithë bota. Normal, kur vizitohet Shqipëria nga e gjithë bota, në ndërlidhje shumë e lehtë e Kosovës me Shqipërinë, ku edhe një numër i madh i këtyre vizitorëve vinë si rezultat edhe në Kosovë. Prandaj edhe kjo është një falënderim i madh i punës të madhe që zoti kryeministër, zoti Edi Rama e bën, i po them jo vetëm për Shqipërinë, po për shqiptarinë, për gjitha trojet dhe vendet ku jetojnë shqiptarët, sepse tash nuk jemi, po them, nuk jemi ndoshta refugjat, nuk jemi të ikur më, jemi një diaspor, apo jemi qytetar të vendeve ku jetojmë të mburën me çka kemi, me pasurinë, me kulturën, me traditën, me natyrën, me vlerat të cilat tash i përqojmë në për vendet të ndryshme të botës, edhe kjo e gjithë, po them, si rezultat i punës të mrekullueshme të shtetit shqiptar, të zotit kryeministër, zotit Edi Rama, me gjithë ekipën e tij të mrekullueshme. Dua ta falenderoj nga zemra që ka gjetë kohë të jetë këtu sot me ne, që ta nderoj me prezencën e ti, që jetë këtu për herë të parë, shpresoj jo për herë të fundit në odhen e kryeqytetit. Edhe le të mos dalim i pranë këtë rrugë ti për bashku tutje kulturën tonë, infrastrukturën, bashkëpunimet akademike, studentore, rinin, sepse e ardhmja e jonë është e ardhme e përbashkët. Faleminderit shumë, kryeministër Edi Rama. Faleminderit për prezencën tuaj. Faleminderit, kryetar. Është kënaqësi që mund ta mundësia të vizitoj bashkinë dhe që vizitoj edhe juve personalisht në zyrën tuaj. Më vjen shumë mirë që do kthehem me qelësin e Prishtinës. Kujtoj që në vitin 2008, kur Hashim Thaçi drejton të qeverinë e parë të pavarësisë, unë i dhash qelësin e Tiranës si kryeministër i Kosovës, dhe sot jam unë që e marë qelësin si kryeministër i Shqipërisë, ndërkohë që në anë tjetër duhet them që i ndjek me kuriozitet për pjekjet e kryetarit të bashkisë apo të komunës që qëtoni ju këtu në Prishtinë, në kushtet e një kryeqyteti që rritet, që ka sfida të mëdha si çdo kryeqytet në botë dhe që ka nevojë për leadership dhe ka nevojë për mbështetje të vazhdueshme nga të zgjedhurit e vet. Nga anë tjetër, më vjen po ashtu mirë që pasi jemi takuar në Ulqin, verën e shkuar, shoh që kryetari është po aq pasionant, po aq energjik, po aq dëshiruar për të shtyrë përpara punët për kryeqytetin, pra akoma nuk i ka lodh qëndrimi në zyrë, po përkundrazi e gjej shumë të interesuar për të ndarë idet dhe për të ndarë sfidat, gjë që është shumë pozitive, sepse si që edhe ju e dini, ka pas kryeqytete me fatkeqësinë që kryetarët e bashkisë janë futë në zyrë, kanë mbyllë derën dhe kanë fletë gjumë 4 vjetë. Po Prishtina është e sigurt në këtë aspekt, nuk ka asnjë rrezik që përparimi të dremisë
zemër çdo të mirë dhe çdo sukses që dëshiron për Prishtinën edhe për qytetarët e Prishtinës. Kapitel. Në mos na hapni mua bëllën. Unë kam ardhur sot me ftesë për të marrë pjesë bashku me kryeministrin e famshëm të Italisë, Massimo D'Alema, në një konferencë për Ibrahim Rugovën në rastin e 25 vjetorit. Dhe ka qenë me edhe një tjetër protagonist shumë i rëndësishëm në këtë periudhë. Monsignor Vincenzo Paglia, përfaqësues i Komitetit Sant'Egidius Gibius, që ju e dini, është përfshirë në shumë procese ndërmjetësimesh edhe negocimesh dhe ka qenë posaçërisht i përfshirë edhe në negocimin për lirimin e Ibrahim Rugovës në atë kohë. Kështu që ka qenë një mundësi e mirëpritur për të pasur një reflektim mbi një figurë të historisë së shqiptarëve që është një figurë shumë atipike, një figurë e pa përsëritshme në këndvështrimin tim, një figurë që sa më shumë kalon koha, aq më shumë rritet në peshën mbi historinë e Kosovës, po dhe historinë e kombit tonë në tërsi, dhe që aq më shumë i bën tjerët duken më të vegjël. Kjo ka qenë arsyeja pse unë kam qenë sot këtu. Preparimi kishte kohë që në fakt më kishte ftuar. E mori vesh se këtu fjala del shumë shpejt. Se ju e dini që thashë themi shqiptarëve shumë shpejt se 4 gjëja. Edhe më thasë mund të vishim Prishtinë pa kaluar edhe në zyrën e komunës, dhe ja pitash, natyrisht jo, kështu që kjo ka qenë mësyrë. Dhe ajo që ju pytët ishte një reflektim mbi atë që ka qenë periuda si pas me e më sukseshme e politikës jashtë në Kosovës, ku i Ibrahim Rugova pavarësisht fijes që kishte dhe peshës që kishte, u bë pjesë e barabartë e një ekipi që përfaqësonte praktikisht të gjithë politikën në Kosovë dhe ai ekip përballoi me shumë sukses disa raunde të lidhura me historinë e të Kosovës. Dhe në atë sens, unë kam thënë fjallën time, duke shprehur keqardhjen që për fat keq politika e jashme është bërë politike brëndshme, një tendenci të lojë gjithmonë më shumë, që mund sjellë më shumë vota këtu, po i bën më shumë në dëmë Kosovës jashtë. Zotë Kryeministre, se komentoni e faktin që kryetari zgjedhur i partisë një marë shumë të kërcën të deputet të parlamentit e partijanë, që kjala për këtë për jetë? Nuk kam asë koment për këtë, jam Prishtinë. A me ndoni se ka lider unifikues në Kosovë që të kishtë nësërish një ekip unifiti dhe për tja dytë është, a keni ndoni përësi për vlajnë e vogë një cili është tjera në që nuk të të vlajnë e vogë e kam në Tiranë është drejtori të i Parizani, në si Rama. Ka në vogë një tjetër? Të tja më pishur atë shkesh raportet, sa që të mos të shua një më vëlla? Jo, bo, se më bëtë me shpresën që do më fusin kurt, po jam su me këto kurtët shumë. E sa i përket pjesës? Po rashë në kurtë i dhe bretë, në fut do t'jeni. Sa i përket pjesës e partë pjesës, a me ndoni se ka lider unifikues në Kosovë që të kishtë e sërish një ekip unifikues? Nuk është qështje persona, është qështje qasje, është qështje endarjes, interesit kombëtar nga interesat partijake dhe nga interesat e brëndshme politike, sepse unë besoj që Shqipëria dhe Kosova dalin jashtë kufive në përmjet të zgjedhjeve të tyre, atë janë një.
në kuptimin që Shqipëria është shteti I shqiptarëve, Kosova është shteti I shqiptarëve të Kosovës, dhe I pakicave që mos na thonë që po bëjmë një provokacion, edhe brenda pastaj gjërat mund të diskutohen, por interesi kombëtar është ai që përcakton politikën e jashtme dhe është ai mbi të cilin pastaj përcaktohet edhe mënyra se si të tjerët na shohin. Dhe në këtë aspekt Ibrahim Rugova është njeriu që krijoi për Kosovën pasurinë më të madhe natyrore që janë aleatët dhe miqtë e Kosovës. Dhe po ashtu më dha një shembull të jashtëzakonshëm me ekipin e Unitedit, që do të ishte një ide shumë mirë, sepse e thash edhe përsëris, politika e jashtme duhet na përfaqësojë të gjithëve, dhe sidomos kur janë situata në të cilat duhet bërë zgjedhje të caktuara për zgjidhje të caktuara në raport me të tretët, pra me fqinjë apo me palë të tjera, është shumë e rëndësishme që ato të jenë të mbrojtura nga arsye e pasionit të luftës brëndshme dhe të mishrojnë pasionin e arsyes të gjithë bashkësisë. Ky ishte esenca.